Pero tos fe nuk kom viti, para dy dite, kam ojt koncert, më kam përqy shumë energi kam pas, ka dosh shumë publiku, ka dosh, dhe shumë thonë, jam krenar. Bukur shumë. Unë nuk di, shkenzen, qëka do dëgjojmë tash, për e di që do dëgjojmë një këngë tuajën. Po, nëse... një këngë bashkëpunim me Bazukën, a jetë në Amerikë, këna bashkëpunim me Bazukën, a jetë në Amerikë, këna bashkëpunim me Bazukën, a jetë tekstin e këmë bëhon, instrumentalën, në ajo që fërnu. Bukëshë. Ta dhe gjëmë pra edhe këte, si të të vëllot e mbani? Zëm, zëm. Zëm, zëm? Po. Zëm. Gjithve në lidhë Kosova. Radio Kosova. Që të kemi fatë, që të esni nga pa të përshpikëllo për para, sepse koha iken, iken në rinja, do në rjutë që unë, në shumë shpejtë. Ti e rije më rrënë, në rinja. Kërë, të shkarë. Atëherë, ja, ti kemi edhe njëherë muzikës, do të gjojmë edhe një temë nga anonimiteti kërë e kërë. Ta të gjojmë edhe një këngë, pasër do të klasim pak për këngër dhe pak për jetën dhe më starojmë. Më cimë me të klasim pak që ju e interesuar me simëri për një temë shumë serios për vazët. Thank you.
Mësia e tingullit dhe fjalës, Radio Kosova. Dëgjojmë një rap këngë nga Shkëzëna, ma tani Shkëzëna, dhe që farë dëgjojmë më në të bërë të dashni, ja këmë kushtu një famës, ja këmë pas dorë për parla një dy vite, o pa të ndome të të një, për ato a këmë po. Para se të dashit e këmi sa ju e këmë nga po pasi që e nda? Ja ma që nda ndoja, këmë lidhë këtë të. Ja këmë të që qka, po të qka, dhe që vinë dhe kash, është në galia, po jo. Këmë qitë këtë letër dhe. Po që është, si të rijeni i brez i mirë, i bashkë i bla dhe i sinqertë, e kujton në njëherë? Kujtoj, gjithë. Pas ka metu t'i kulli një cep zemre. Dhe po, alo foli me të. Alo foli me të. Po, kem këntar të alo. Bukur, dhe si tash, si ju duket ku takoni pas një periudës ku kënë qenë takuat e për afer? Pa më takoni. Shua shumë qka? Më takoni, nuk takoni, po dikur. Nashtë ta njerë